Ka reaguar dhe kryeministri I Mbretërisë së Bashkuar për vaksinën e Oxfordit, e cila zhvillohet në bashkëpunim dhe me kompaninë AstraZeneca dhe që provohet të jetë 70.4% e sigurt dhe efektive. Megjithatë, për më shumë do të na informojë Greta nga Kupi. Po, Bruna, lajmi është shumë pritur I vaksinës së re, e cila vjen nga Oxfordi në bashkëpunim me AstraZeneca, duke që ka tërhequr vëmendjen mediatike, vëmendjen e politikës, vëmendjen e qytetarëve, të cilët janë të informuar mbi këtë lajm. Universiteti I Oxfordit ka qenë I pari I cili ka dhënë dhe lajmin edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, duke treguar që kjo vaksinë nga prova tashmë në fazën e tretë ka arritur të tregojë një efektshmëri për 70.4% dhe ndërkohë mund të jetë efektshme deri në 90% në rastin që do merren dy doza pa në regjimin e prej dy dozave, duke treguar që jemi një hap më afër për të arritur që kjo vaksinë të dalë në treg për qytetarët, është treguar gjithashtu që në partneritet së bashku me AstraZeneca, është prej Universiteti I Oxfordit që ne shpresojmë të arrim të furnizojmë rreth 3 miliardë doza për sa I përket kësaj vaksine, njëkohësisht duke ndihmuar dhe njerëzit në të gjithë botën për të arritur një rezultat shumë të mirë. Për të parisur gjithë qytetarët në botë deri në fund të vitit që vjen, pra në fund të 2021-shit. Njëkohësisht Boris Johnson, I cili është kryeministri i Mbretërisë Madhe, ka thënë që lajmet e jashtëzakonshme vijnë nga kjo vaksinë e Oxfordit, e cila ka provuar një efektshmëri shumë të madhe gjatë këtyre provave, ka thënë që akoma ka disa hapa të tjera për të ndjekur në vazhdim, por ama çfarë kanë dalë këto rezultate janë shumë surprizuese dhe shumë pozitive dhe ka përshëndetur duke uruar dhe një herë Universitetin Oxfordit, bashkëpunëtorin tjetër të AstraZeneca, por njëkohësisht edhe vullnetarët të cilët kanë marrë pjesë në këto prova për të arritur në këtë efektshmëri të kësaj vaksine. Njëkohësisht dhe Matt Hancock, I cili është edhe sekretari I shtetit për çështjet e shëndetësisë, ka reaguar nëpërmjet një postimi ku ka shpërndar postimin e postuar nga AstraZeneca në Twitter, duke thënë që lajmet janë shumë inkurajuese për sa I përket Oxfordit edhe AstraZeneca-s, pra kësaj vaksine që do dalë nga këto dy bashkëpunëtor. Akoma nuk kemi një rezultat final, por duket që ka një progres shumë të mirë I cili do sjellë më në fund dosha dhe një vaksinë sa më shpejt mundur për qytetarët. Faleminderit Greta për këtë informacion.